うん。 Mirë më gjesë, mirë se erdhët në studion, studion e skulpturë, studion tonë, studio Thanas Papa. Kjo studio e parë që është ndërtuar në Shqipëri nga shteti me paracaktim për skulptorin Thanas Papa, që në vitë i është rasti rallë, rasti veçanë, sepse në në këto vite nuk konceptohohej që të kishte atelië personale për skulptorë të ndryshëm. Por rasti i këtij studentit që erdhi nga nga Bashkimi Sovjetik me medalje ari ishte për të marrë në konsideratë, ishte rasti i veçantë. Shteti e shpërblehu me studio, atelië pune dhe me gjithë vlerësimet e mundshme që mund të jepte një shtet për fuqinë që kishte në atë kohë. Dhe u ndortua kjo studio Uh, ku filloj krimtari artistike e skuptorit që nga vitet 57 e deri, e deri uh, sot po themi. Thanas Papa i mat, ka punu në këtë studio për më shumë se si 60 vjetë, ka zhvillu i krimtari shumë pasur, me shumë vepra, shumë i të cilë me në për gjithë Shqipërinë edhe i jashtë, uh, ka marë shumë qëfime komptare dhe ndërkomptare, me i përgushtime dhe me një dëshirë dhe vendosëmëri të jashtë zakonshme për ta për të shprej gjith gjithi den artistike, gjith dëshirën e ti që kishte për punën me antë të dhebra që realizante. Fondi i studios është shumë i pasur me punë, i kse atelier, po po themi studio për modestikë që studio skulpture, se në fakt është atelier ose tentativë për galeri arti, galeri arti, është shumë i pasur me punë që janë ndër vite, që janë rrujt me fanatizëm, janë rrujt kampionët e parat punëve, që kanë vlerën e, e tyre autentike, dhe përbën këtë që kemi, që kemi sot që shovim sot. Sigurisht që punët janë që shtrirë në ko, në vite të ndryshme, me tematika të ndryshme, me konceptet të ndryshme, kryesisht bazë kam pas tematikën E, e, epiko i historike, pavarësisht situatës të, të viteve që është punu, do dhe në që të shtinë që shumë madhe, sepse në është shumë nga nomenklatura kohos, nga, e kohës, nga koncepti, nga ideologjia e kohës, e politikës, tëse e kohë. Me gjithë të me, me vëshërsi dhe me një ndërthurje mjeshtërore, është përshtat tematika epiko-historike me punët e, e kohë si ishin. Sigur që ka shumë figurat kombit që janë tretu në, në vepër skulpturore, herojnë, po, herojnë popullit e, figure historike, e, tematika komptare, ndërkomptare, cilat janë materializu dhe janë konkretizu në vepër skulpturore. Konkretisht, kjo vepër që shfaqet në monitor është, po themi, porosia parë që ka ardhë në këtë studio, që i ka ardhë në skruptorit të ri, i sa po këthyre nga studimet, është kështë busti Musa Fratarit, e popullit, i cili ka rënë në luftën në, në luftën e Spanjës, ku shumë të ri nga shumë vëndet botës u ofruan vëndetarë për të luftuar në luftën e Spanjës. Musa Fratari, bashkë me Mehmet Sheon, të kohës, e shumë figurat tjera, shkuan vëndetarë në luftën e Spanjës, Ky ishte nga ata heronjtë e Krisur që i dilte përpara armëve dhe e, për këto vlera e, me shumë tjera u shpallë hero hero kombëtar, hero Ë busti është rreth 1.60 m i lartë, është derdhur në bronz në atë kohë që edhe ky ishte një sfidë tjetër e fituar nga skulptori i ri Thanas Papa. Ë pasi atëherë nuk realizoheshin punë, nuk materializoheshin punë në bronz, thjesht mund të bëheshin beton ose ose mund gëdhën dëshin më shumë ta e tjere-tjere, kjo dërët në bronzë, është vendoshtë në përmet, është edhe aktualisht atje, një bazament, shumë dijetoz, dhe ruet, dhe vlera me madhe është kjo që ruet akoma atje, se dje që shumica e punve të, të ase periudet të këtyre viteve janë prishë e ndëmtu, me idem që është ajo periuda famkeqe që duen eliminu, duen prish punët. E ka shumë është punuar me shumë pasion këtu atyre, pasioni që kishte skulptori i ri, pasioni që ishte uh, koha vet uh, vet pushtetarët e kohës vinin edhe i jepnin idetë të tyre për personazhin në fjalë. Dhe një punë e realizuar mjaft mirë, situr, tare, uh, është shumë e mirë si thua. Edhe është pasuri kombëtare si thua. Ë kjo teatra është qendresa shqiptare. Qendresa shqiptare është një konceptim i realizu në vitin 63. është këtu futemi tek, tek pjesa e, e lirike, po themi, e historisë. Sepse sepse rallë, si që mund të nothën atë ko, kjo ishte një, më shumë se sa një realizim konkretisht karakteriali i, dy figurave, kjo ishte një, konsevin tematike që do të thotë Qendresa shqiptare, bashkimi Shqipri-Kosovë. Do të ishte një tematikë që ishte edhe shumë sa e guximshme që edhe e rrezikshme për kohën, sepse nuk konceptohej diskutimi për Kosovën, për Shqipërinë e tjera etj. Ktu personifikohet një figurë kosovare dhe shqiptare të, të lidhur fort me njëri tjetrin. Ka shumë si, si që, ka qënë edhe është gjithmonë edhe do jetë për shumë kohë Kosova dhe Shqipëria që do jenë një kompë. Kjo është konceptu në atë kohë dhe kjo është edhe vlerë e artit në rastin konkret që jep një mesaj shumë më përpara në kohë dhe zjatë po prapë zjatë e, e, shumë një histori po themi. E, figura është rreth 3 metra e gjysë e lartë, është pjesë e fondit studios, Materialisht gips i tonuar. Është një punë e pa e pa vendosur, e pa e pa ekspozuar, thotë. Thjesht ka marrë në ekspozit dhe ë dhe kemi pjesë të fondit të studios. Kjo është figura e Marksit. Figura e Marksit, busti i Marksit, një portret i realizuar në vitet 67, 68. E, ka qenë vendosur në një hidrocentral në Ulzës, dy bustet më dhaja, figura është rreth 1 metër e, e gjysë lart, figura, domethënë portreti, 1 metër e gjysë lart, kanë qenë derën beton vendosur në portat hidrocentralit e hidrocentralit të Ulzës. ë dihet Marksi si, si personazh kush është, edhe ky portret po prap shumë i guximshëm për interpretimin që i është dhënë. ë ka një shkatësi dëvletësi shumë fort, shumë fuqishme pun që, ru, ruhet në fondin e studios. Portretet në fjalë janë e, figurat të një që mund të që mund të shpjegoj me radhë, do thënë, ky është Alim Xhelo Tërbaçi, hero i popullit. portret rreth rreth 7 cm i lartë, ë e e materializuar në bronzë e vendosur e e ruajtur në galerinë e arteve. Portretit dytë është Kajo Karafili, po prap skulptur, po prap portretit e derën der në bronzë, e rrët nga arteve, në galerinë e arteve, pjesë në në e Aleksandrisë të, të vite 7 vjetë, mos ga bojë. Dhe fitur se shpimi dytë të Bienalës Bienale Aleksandrisë. Dhe për kohën atere, pjesë marse në një Bienale jashtë vëndit ishte eveniment. Edhe fitimi, edhe fakti që ka fitur një shpimi ishte po prap një, një, një rasti veçantë. Por treti tjetër, Konstantin Kristoforidi është detaj i zmadhuar i monumentit Kristoforidi të Elbasanit. Asdreni, shkriptar i njohër shqiptar, pa tjetër, punë materializuar në gur, e këdënë në gur. Pjesë e fondet studis. Figura në fjallë është minatori i lavës. Një punë e realizuar në vitet, vitet 65, ka një dimension prej 2 metra e gjys me 2 metra e gjys në gjatësi dhe 1 metra 70 në lartësi. Minatori i lavës, një figurë përfajsuse e kohës, e, e, sfidave të, të kohës, një figurë e vuajtur me simbole karakteristike të të ase periudhe, pjesë marë që në ekspozitat vjetore që realizoheshin në, në atë periudhe, pjesë e fondit studios. Nëna, portreti nënës. Ky është portreti i nënës të skulptorit, të babajti. Një portret më si naturale, e realizuar në bronzë, pjesë e fondit tonë personalit studios, që rruhet me shumë fanatizëm, dhe me një vlerë shumë të madhe Ka marrë pjesë të një ekspozit vjetore në vitin 95, dhe një sërit shkurëtër është kërkuar, është ka bërë shumë përshtymje dhe u kërkuar shumë nga disa koleksionistë të uaj, bilës njëri u shprej që kjo pun e ka vëndin luver, nuk e ka vëndin këtu u kërkuar për të marrë, po nuk ne preferuam që të arruin në fondin e studios. Edhe është një nga punë më të mija në fakt në studio. Tani kalim ke, ke... Kjo pjesa e trashëgimisë. Ëh un kam rruar Akademinë e Artëve në vitin 2009, për skulpturë monumentale. Kjo është tema diplomës time, vajza e ujit. Një skulptur parku e për masave relativisht të, të mëdhaja, një figurë një vajze që do të është konceptuar në një basen ujor ku do rrivet nga uj, një moment i qetë, skulpturor i parku i një lulishte, e, e studuar anatomikisht në stilin neoklasik, nga ja mundu që të sjell një figur qetë, pastor, dhe pati rezultate shumë të mira dhe vërësime shumë të mire, si temë diploma. E, ky kompozim është Legenda Misrit. Legenda Misrit është një poem nga Migeni, që flet për uh, vuajtjen e sakrificën e e, e njerëzve për mbijetesë. Këtu shfaqet një figurë e trajtuar plastikisht e, e, shumë lirshëm, një burr i vjetër me një thes misri në krah të grisur dhe skamja dhe varfria shkon deri në atë pikë saqë edhe kokrizat e misrit që që bini rrugës, i mblidin, i mblidin fëmijet e vejgjel, s'ka me dhe e në të pikë. Një punë e plastikisht e lirëshme. Valtarët. Valtarët, kjo është një kompozim që ka një të veçantë shumë të madhe, sepse është konceptu dhe është realizu rrëdhë viteve 2007, si koncept, si bocet i dhe, dhe e, për të konkretizuar dhe materializuar dimension u realizua në vitin 2016 rreth 10 vjet më mbrapa ishte pjesëmarrëse në në konkursin e bashkisë të vitit 2016 për skulptura parku u shpall fituese është realizuar në në mermer artificial është vendosur në lulishën e e Ministrisë së Ekonomisë përballë gjykatës së lartë një plastik e, e, zjedhur nga unë për të thjeshtuar formën dhe për të dhe më shumë përpërsi konceptit, e, konceptit, e, konceptit e, të lojës volumeve. Në këtë koncept pas erdhën shumë pun tjere si që shkjo, e, si që shkjo në fjalë, valë e labe, valë labe që këtu trajtojnë tre figura e, e, autentike të, të traditës me, me veshjet populore, por në të njëtën kohë, E, në të një të nko është edhe loja volumore e, që, të, që të, të, të jep një plastik një plastik e, e, të shdërvillë dhe të shkafët. Ku gjithashtu e, imitojnë valet e detit dhe kjo përbën atë lojën e, e atë lojën që të intrigon lojën e volumet pjesë në konkursin e e lungomarës një port drejtë Europës, me konceptin që në qovë se do të flasim për një apsirë drejtë Europës dhe ne do shfaqemi në këtë apsirë drejtë Europës, ne do t'jemi pa titrë duke bazu këtë radita jonë, këtë identiteti jonë. Gjithashtu pjesë marë ishte edhe kjo puna tjetër, kjoj kompozimi tjetër, është e, rëmbimi e Europës, një tematike marrë nga mitologjia, ku ze, shkurtimisht shkurtimish për e shpekoj, ku Zeusi, përëndia e përëndive, dëshurohet me Europën një princeshë, princesha e një, e një pasanik unë Spanj, dhe për të shtirë ndor, këtë, në dorë këtë princeshën e bugur a i shëndrojt në demë, dhe bashkohet tufës demave të, të këti pasanikut në rëmben rëmbene Europën në shpinën e tij dhe e bën perëndesh të Kretës. Është një tematik shumë e bukur, por është edhe një koncept që lidhet me Europën. Dhe për t'i dhënë kurajo vetes, ide ishte që ne duam të rrëmbejmë me Europën. Por nga ana tjetër në konceptin e, e, në konceptin skulptoror unë jam të futem në në konceptin kontemporan të skulpturës ku thyen pak rregullat e e ekuilibrit e, e, e balansës, volumeve E, një tretë shmëris të konceptiminit volumeve, ku këtu dalojmë një formë paka shumë amorfe që është pjesa e demit poshe shumë paprësektuar dhe një figurë shumë plastike dhe reale si për ti që është nuk në nëndër e femërs. Një punë shumë interesantë dhe, dhe që unë ka pëlqysh shumë fakt ku e kam puno. Për një pa me tjetër e nësaj. E... Kjo është po prap një konceptim tjetër për për konkursin një e një dritari drejt Europës. Dervishi trotullus. Ë pse kam futur dervishin trotullus tek kjo tematik në lidhje me Europën? Në radh të parë për ta me autenticitetin e vendit e Vlorës, në Vlorë bektashizmi është shumë i pranishëm edhe është shumë është shumë i përhapur si tush në vlorë. Vetë feja, sekti Bektashi e shumë liberal, shumë i hapur. Që do të thotë që është sekti mishlëmanizën, po ka shumë lirë shpëri dhe ka shumë... është shumë liberal si tush e, që lidhet shumë me konceptin europian të tretimit të, të regullave njërzore, tjere, tjere. Pasta tretimi i volumit, vazhdojnë, tretimi i plastikës, vazhdojnë në të njëtën, në të njëtën mënyrë si punët që pam kongetish, plus ana kompozicionale për apsiren që ishte atje, ishte diska që ishte shumë arritur. Këtu kalojmë të tek të kë sektori që është një sektor që në studion tonë është zhvillu edhe është prej godja, edhe ka arrit nivele shumë të mjëra. Kjo është një pjatë dekorative e e Tiranës, pja dekorative panoramike <laughs> e Tiranës. E gjitha është e punuar me dorë, ka një de nivel detaj shumë të shumë të lartë me idenë që të disa simbolika, disa simbolika që të të shonin vlerë sektorit suvenirëve. Ku gjithashtu është edhe këj konceptimi i kalas shkodrës në miniaturë, dhe e realizuar, e realizuar në, në marmore zinë dhe argjënë. është një, një fushë tjetë që në këtë studio është prej këtë është zhvillu këtë gja, është larja me argjënë dhe e disa punëve, argjënë material real, me kuptimin që i ashtonë vlerën punës, edhe jebë një cilësi shumë të lartë objektit, objektit që, që materializohet. Nivelli detajt po prapë shumë i lartë, Dhe është një punë që tep shumë kënaqësi, sidomos duke qenë sektorin e suvenirëve. Ëh, sepse sektori i suvenirëve është, suvenirët janë elemente të veçanta që njeriu do t'i koleksionojë, t'i marrë, t'i ruajë, t'shtojë numrin, t'i koleksionojë me pak fjalë, dhe kjo është një punë që të fal shumë kënaqësi. Janë punë që do një gam të përlocë një gamë një gamë të gjerë të sektorit të suvenirëve ku këtu në studion ton realizohen realizohen mjaft mirë dhe edhe mjaft cilësore. Nisma re që ose një projekt i ri që kemi marrë që kemi ndërmarrë në studio është është i kemi vënë titullin Papa Om Dekor ose ose për saktësi emrin Papa Om Dekor. Me çfarë qëllimi Papa Om Dekor ky kalimi nga skulptura monumentale historike në në një trajtim komercial të, të që që, që i ofrohet kohës me idenë që ë ë aft, aftësia po mundësia jonë e realizimit të, të objekteve dhe dhe ë materializimit të ideve të ndryshme në në materiale të ndryshme të kërkuara është është shumë e mirë dhe në këtë koncept duke pas pasu zhvillimin e teknologjisë edhe edhe mundësitë edhe rastet e shumta dhe idetë e shumta që janë ku do të pranishme, ne kemi marë për për, e kemi marrë për realizimin e një projekti për objekte të ndryshme që do të shërbenin për dekorimin e ambienteve, e, ambiente shtëpia, banesa ose e, zyra ose e, konkretisht këto që shohim në në monitor janë në, kjo është tavolina oqean. Tavolina oqean është fragmentimi i një i një pjese oqeani i modeluar në përmasa që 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 ne kemi para sa këtu po mund të mund të kërkohen. Konkretisht kjo është në përmasa 1 metër me 60 me 45 cm nga toka, një tavolin salloni ku është fragmentuar një pjesë oqeani dhe ka mbushjen e ujit me në, në rezinë epokside që është një rezinë ekologjike që përdoret është fut shumë në masë në, në këto loj punësh, ka një impact shumë të mirë dhe t'jep një impresion shumë, shumë befasus, kur e qikon. Kjo dhe shumë pun tjera janë plane dhe projekt për të realizu. E, mund të qikojmë qikoj edhe në ambjene tjera të studios. Këtu është ambjene tjetër i studios. E, e veçanta e E kësa e kohës të shi, e kësa e kohës dhe kohës ku ka punu i madhë. është pjesa e lirëshmërisë të veprimit edhe të realizimit punë, dhe dhe shprejës të e, ideve dhe konceptime të kohës. Do më thënë, imaginohet një skuptori i ri, ose një artisti i ri, që ka një, ka një energjit pashtërshme dhe një bagaj shumë të madhë, dhe nga ideolo ideologjia e kohës nuk lejohet që të shpreh gjithë kapacitetin e tij që ka ose gjithë fantazin ose lirshmërinë e, e konceptimit punve të punëve të tij. ë në qoftë një skulptor i ri siç jam unë sot do të do të ketë dëshirën dhe kohën dhe iden për të për të për të shprehur frymëzimin e tij në mënyra të ndryshme natkoh nuk ishte. Ëh sepse pengonte ideologjia e kohës. Dhe ishte shumë e vështirë që ti të realizoje dhe të shprehe botëkuptimin kuptimin tënd të, të brendshëm, ë me anë të veprës, por duke u penguar nga një, një shtypje trysni që që ekzistonte realisht në atë kohë, realisht ë kurse sot është lirshëria e pafund me ti mund të shprehësh në çdo lloj mënyre të ndryshme. As diskutohet kjo. Edhe ka treguar historia e artit, e kanë treguar koha, E, e, e këtyre viteve, e disa viteve rratë. Dhe me gjitha të vlera e artit dhe punës të realizuar në atë ko, këtu delin pas, sepse me gjitha shtypje, një ja realizuar shumë vepra dhe ndërto shfaqishe dhe shpirti artistit, dhe këtu, pikrish këtu qëndron vlera e, e artit dhe atyre viteve dhe gjithë këtyre veprave që janë realizuar nga i mat nga Thanas Papa.